Gjykata themelore e Ferizajt po e përmbyll një punë efikase sa i përket zgjidhjes së lëndëve në kohë të shkurtër edhe në rrethanat e pandemisë. Kryetari i kësaj gjykate Bashkim Hyseni tregon se i është kushtuar një vëmendje veçantë zbatimit të masave anti-Covid, por janë mbajtur seanca të shpeshta për të përfunduar lëndët e parapara si prioritet dhe për të mos u parashkruar ato. Po si që dim, ky vit ka qenë një vit më i vështirë për shkak pandemisë e cila ka kapluar edhe vendin tonë. Dhe kështu që si rezultati kësoj ka qenë dashur që ta reduktojmë aktivitetin e punës së gjykatës. Veçanërisht ka qenë reduktimi në muajt mars dhe prill, ndërsa muajt tjerë kemi vazhduar të punojmë, por me një staf më të zvogluar. Po ashtu edhe tërësia e lëndëve, do të thoja, në raport me vitet e kaluara, është më ulët. Mirë po, nuk është ta që oltë si që kemi menduar që do t'jenë fillim. Pra, aktiviteti i punës së gjykatës ka vazhduar, duke i respektuar rekomandimet e institutit. Po, duke pasur parasysh se jemi në këtë gjendje pandemie, ne jemi fokusuar në lëndët prioritare, pra në lëndët për shembull të natyrës penale, ato që janë, që janë me parabërgim, pastaj lëndët që kanë ndonjë peshë më të madhe në raport me lëndët e zakonshme, po ashtu edhe tek aspekti i lëndëve civile, gjithashtu kemi trajtuar ato që janë me prioritet, gjithashtu duke pasur gjithmonë konsiderat që të mos vijet deri tek parashkrimi i ndjekjes penale, dhe këto kanë qenë ato pikat prioritare që kanë qenë dashur të fokusohemi, pasi që kjo gjendje ka shkaktuar një riorganizim të rësishëm të aktiviteteve dhe punës së gjykatës. Mirë po, marë parësysh rrethona në të cilën kemi vepruar, unë mund them se jam i kënaqur me punën që është realizuar deri më tani. Të shtyrë nga situata e pandemisë kur takimet dhe kontaktet mes njerëzve duhet të jenë më të rralla, në gjykatën themelore të Ferizajt gjatë këtij viti për herë të parë janë mbajtur edhe seanca gjyqësore online. Por organizimi i tyre ka qenë sfidë sepse të gjitha palët e përfshira nuk i kanë pasur pajisje teknologjike për të mbajtur seanca të mirëfillta. Po, kemi filluar me seancat online, veçanërisht aty ku ka palë më pak dhe ku janë të mundshme, do të thoja, që të përfundojnë në mënyrë efikase një lënd në mënyrë virtuale. Mirë po, të lëndët të cilat janë pjesëmarrës më shumë dhe ku do të ekzaminohet një numër i dëshmitarëve, ekspertëve, mbajtja seancës online është duke shumë më vështirësuar. Kështu që tani për tani, ato i kemi mbajtur vetëm ku kemi pasur numër të vogël të pjesëmarrësve dhe ku kushtet teknike edhe prej palëve kanë mësuar. Numri i seancave deri më tani do të jemi të sinqertë është simbolik. Besojmë që të ardhmen do të rritet ky numër i mbajtjes. Mirë po, shpresojmë që t'i vijë fundi pandemisë vitin tjetër dhe kështu që të kthehemi tërësisht në normalitet. Për vitin tjetër besojmë se do të kemi, nëse kthehemi në normalitet, besoj se do të kemi në gjendje më stabile, ashtu që kozgjatja e proceseve do të vazhdoj të reduktohet, që do thotë do të kemi një drejtësi më të shpejtë se viteve të kaluar. Në gjykatën themelore të Ferizajt thonë se këtë vit ardhja e lëndëve gjyqësore ka qenë më e ulët për rreth 30% krahasuar me vitet e kaluara edhe për shkak të situatës së pandemisë. Ndërsa në të trija departamentet, numri i lëndëve që do të barten për zgjidhje gjatë vitit 2021 është rreth 5.000 lëndë.